Armando Sulejmani duket se ka vendosur të hesht para drejtësisë duke mos dhënë asnjë informacion në lidhje me atentatin ku mbeti i plagosur dhe i vranë miqtë e tij, Orest Rexho dhe Arjan Asani. 39-vjeçari nuk ka bërë asnjë deklarim para gjyqtarëve që i caktuan masën e sigurisë arrest me burg. Seanca u mbajt në spitalin e Vlorës ku Sulejmani po trajtohet për dy plagët që mori në atentatin në 17 shkurtit në zonën e njohur si Ujë Ftohtë. Nga spitali ai do të transferohet direkt në qelitë para burgimit. 39-vjeçari, i njohur edhe si Çipuri, u arrestua të hënën pasi policia i gjeti një pistolet pa leje të cilën dyshohet se e ka përdorur për t'u kundërpërgjigjur autorëve që i bën atentatin. Ndërkohë policia e Vlorës ka shoqëruar disa dhjetra persona në lidhje me krimin e rënd, por ende nuk ka autor të arrestuar. Pak minuta pas atentatit, policia gjeti armët e dyshuara që u përdorën për atentatin dhe një makinë të djegur. Materialet janë dërguar për ekspertim për gjurmë të mundshme, por ende nuk ka hollësi. Hetimet janë përqendruar tek larja e sapeve mes grupeve kriminale në Vlorë, pjesë kjo e përforcuar edhe nga e shkuara e Sulejmanit, si antari i zhbandës së Gaxhajit, por i jetuar si i përfshirë në një seri ngjarjesh kriminale gjatë viteve të fundit.